një aksident ku përfshin 6-8 ndodhi gjatë natës në qytetin e lezhës, por fatmirësisht nuk pati personat të lënduar. Gjare o registrua në Bulevardin Gjergj Fishta, dërsa nga aksidentu shkaktuan dëmë të shumë materiale. Një automjet që drejtojnë nga një iri, humbi kontrolin dhe mori për para 5 makina që ishin të parkuara në Bulevard. Nga aksidenti fatmirësisht i riu nuk mori lëndime, pavarësirë se goditja ka qene fort, që dëshmon dhe auto që po i cili pësoj dëmtime të shumë Nga të dhenat para prakët të policis bëhet i ditur se shkak për aksidentin është bërë shpetesia me të cilën për levis të i riu që ka i soli humbje në kontrolit të automjetit. A i është shëqëruar në polici dhe po merët në pyët i rrëth gjarjes.